Së pari, falënderit njëherë për mundësinë që prononcohem lidhje me këtë datë veçantë. Përgëzoj shqiptarët e Kosovës, të gjithë shqiptarët për këtë datë ditë të madhe në historinë më të re të kombit tonë. Për vjetori 10 është një eveniment i veçantë. Ai do ngel në kujtesën e gjeneratave të tashme dhe të ardhshme si arritura e ditë më e madhe pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912. Është një moment që ne të reflektojmë ku ishim, ku jemi dhe në cilin drejtim shkojmë. Ka të arritura, ka ngecje, ka pakënaqësi, po mbi të gjitha, ky përvjetor duhet të jetë një motiv plus për klasën politike, intelektuale, për qytetarët e Kosovës dhe për shqiptarët në përgjithësi që të punojmë edhe më shumë, të ecim përpara edhe më shpejt, dhe të kapërcejmë Rubikonin e ngjecjes historike me cilën është ballafaqu Kosova dhe shqiptarët në përgjithësi. Pa diskutim se një vlerësim objektiv për periudhën 10 vjeçare do nxjerrë në sipërfaqe se Kosova ka të arritura në plan ekonomik, ka të arritura në shtet ndërtim ose në zhvillimin e institucioneve, ka të konsoliduar në nivele të caktuara arsimin, kulturën, ka të arritura të jashtëzakonshme në sport. Mirë po, Kosova, si edhe Shqipëria dhe Shqiptarët, në përgjithësi, vazhdojnë të ngecin në kuptim të zbatimit të reformave cilësore të cilet janë detyruese në raport me procesin e integrimit në Unionin Europian dhe në NATO, dhe në përgjithësi reformat që do të thonin zhvillim më të madh ekonomik, standard jetësor më të lartë dhe perspektivë më të madhe për qytetarët. Pra, ka ecje përpara, po ka edhe shumë më tepër për të bërë në periudhën e ardhshme. Pasi jam me vokacion ekonomist dhe një periudhë caktuar kohore jam marrë me politikë, ne duhet të konstatojmë se Kosova ka të arritura të caktuara në kuptim të zhvillimit ekonomik, duke matë me bruto prodhimin brendshëm të vendit, krahasim me 10 vitet kaluara, mirë po Kosova vazhdon të jetë vendi me bruto prodhim të brendshëm për banor më të ulët në nivel europian. Dinamikat e rritjes nuk janë të mjaftueshme, nuk arrihet dot të ndodhë një integrim funksional produktiv i ekonomisë së Kosovës me ekonominë e Shqipërisë. Kosova vazhdon të jetë treg i përshtatshëm për import të prodhimeve të vendeve fqinje, të Serbisë, të Maqedonisë dhe të vendeve të tjera. Me një fjalë, është bërë një hap i caktuar përpara, po ajo është i pamjaftueshëm. Kosova vazhdon plan ekonomik, faktikisht të ndihmon zhvillimin e vendeve të tjera, por shumë pak ka krijuar vende të reja pune, vende të cilët do të mbanin rinin e kosovare në vend dhe do i jepshin një perspektivë se nesër do mund të ecështë më përpara. Në aspekte tjera duhet të themi hapur se Kosova ngecë, Kosova ballafaqohet me një administratë politizuar, me një korrupsion institucional, klasa politike kosovare e të gjitha proveniencave vazhdon të sakrifikon interesat madhore të popullit të Kosovës dhe të Kosovës për interesa konjunkturale, vazhdojnë të bëjnë eksperimente nga më të ndryshmet duke u konfrontu me politikë bërësit kyç ndërkombëtar, që është një gabim i madh dhe që ka një kosto të madhe, edhe aktuale edhe në perspektivë. Thjesht mbaj bindjen se pjesa dërmuese e figurave kryesore politike të Kosovës duhet vullnetarisht të tërhiqen nga skena politike dhe të japin mundësi në skenën politike të vinë gjenerata të reja, të arsimuara dhe me kod vleror perëndimor në kuptim pozitiv. Po ne duhet themi me kompetencë se Maqedonia ka pas dhe vazhdon të ketë një qëndrim mohues vis-a-vis afrimit me Maqedoninë, me Kosovën. Falni, në të gjitha drejtimet, një rast i kësaj natyre është rasti i ndërtimit të autostradës. Kosova është duke përfundua autostradën nga Prishtina deri në Shkup, ndërsa qeveria e kaluar e Maqedonisë asje ka filluar. Për Maqedoninë gjithmonë ka qenë atraktive Kosova si treg ekonomik. Për Maqedoninë kanë qenë atraktiv qytetarët e Kosovës si pacient në spitalet e shumta të Maqedonisë. Mirë po ajo, kur analizojmë me aspektin krasimor, para pëlqen raporte shumë më të ngushta me Serbinë, me Bulgarinë, dhe vazhdon të ketë hezitime në raport jo vetëm me Kosovën, po edhe me Shqipërinë. Unë mendoj se objektivisht marrë në
Këto qëndrime jo miqësore të qeverive të ndryshme të imagjinisë duhet të ndryshojnë, po njëkohësisht nëse ato vazhdojnë me praktikat e vjetra, edhe qeveria e Kosovës, edhe qeveria e Shqipërisë duhet të përgjigjen në mënyrë adekuate në kuptim kulturor, në aspekt ekonomik dhe në aspekt të tjera. Në instancë fundit, respekti ose është reciprok ose nuk ekziston, ka shumë çka për të ndryshuar në këtë drejtim në dobi të di vendeve dhe në dobi të popujve që jetojnë në këto vende. Po, unë të kësha thonë, kjo është nija e gordit, faktisht, kjo është e problemi bazik i stabilizimit aktuale dhe në perspektiv të Balkanit përëndimor, të jemi më të qartë dhe më transparent. Këtë normalizim të raporteve mund të bëjnë vetëm fuqit e mdhaja, duke imponu njojën e realitetit i cili është Kosova e pavarur, shtetë me të gjitha të drejtat dhe obligimet konform drejtës ndërkombëtare, dhe këtë punë mund të bëjnë Shtetet e Bashkuara, NATO-ja, Unioni Evropian, duke i vendu kusht Serbisë nëse ajo do të jetë pjesë e kësaj familje. Ky kontest ka qenë kontest historik, vazhdon të jetë kontest aktual, po këtë munden vetëm arbitrit vendimarës, që unë i përmenda paraprakisht, t'ja imponojnë shtetit sërb dhe përfundimisht ta hekin nga dikimi i Rusis, nëse sërbët e shohin perspektiven e tyre në Evropa. Unë besoj se e shohin, sepse alternative vetme, jo vetëm për ato, po edhe për ne, edhe për të gjithë, është Unioni Evropian si një treg ekonomik, si një treg civilizues, si një union i vlerave përëndimore në kuptim më pozitiv të fjales. Pra, unë nuk kam dilema se Serbia vullnetarisht do e bën këtë punë, po jam i bindur se Shtetet e Bashkuara, pra Washingtoni dhe Bruxelli, në moment të saktuar do të vendojnë para aktit të kryer dhe në këtë mënyrë do të ambilin këtë kontest historik shqiptaro-sërb si parakusht për një stabilizim dhe prosperitet të përgjithshëm të Ballkanit dhe të popujve që jetojnë në këto troje. Unë që u them të drejtën, atë ditë kam qenë në Kosovë, kam qenë me familjen time, ka qenë një moment ngazëlluese i cili është shënuar thellë në kujtesën time personale, ka qenë një moment i paharuar dhe unë dëshiroj që ki moment i paharuar, do kisha thoni në nëntorit të dytë në Republikën e Kosovës, të jetë motiv shkas për angazhime të reja, për përpjekje më të mëdha në veçanti të leadershipit politik dhe ekonomik, që një populli të shumë vuajtur, si që është populli shqiptar në përgjithësi, dhe në Kosovë në veçanti, ti hap një perspektiv të re, që kretë ne të ngelim në troje tona, dhe këtu të zhvillojmë të ardhmen tonë, dhe jo të emigrojmë në vende të tjera, dhe të boshatisim vendbanimet tona. Pra, është një moment i veçantë, një kujtesë e mirëfillt, po është njëkohësisht edhe një përgjegjësi dhe një angazhim që nesërmja e jona e fëmijëve tonë të jetë shumë më e mirë nga momenti aktual.